Kombëtarja e Shqipërisë në futboll ka zbritur 5 pozicione në renditjen e re të FIFA-s dhe aktualisht renditet e 63-ta në botë. Rënja me 5 pozicione ka ardhur edhe pse kuqizintet e Bjazit nuk kanë luajtur asnjë ndeshje në muajin janar. Sa i përket kundërshtarëve tanë në grupin I, ku bën pjesë edhe Shqipëria, aktualisht me renditjen e re të FIFA-s, situata është e tillë. Portugalia vijon edhe me renditjen e re të mbetet e 7-ta. Danimarka është ngjitur 2 pozicione, duke u renditur e 28-ta në botë. Ndërkohë, teksa Serbia ka rënë 1 pozicion, duke zbritur në vend të 39, është Armenia, kundështari ynë i radhës më 29 mars, që ngjitet me 5 pozicione nga vendi 79 në vendin e 74. Ndërkohë, renditjen e FIFA-s vazhdon ta kryesojë Gjermania, kampione e botës në fuqi, e ndjekur nga Argentina, nën kampione e botës. Sa i përket 8 pozicioneve të tjera nga i tretit tek i dhjeti, progres ka bërë vetëm Uruguay, që ngjitet i nënti duke lënë pas Spanjën.